Vazhdojmë me lëndrimin. E kuqe. E kuqe. Fatkeqësisht. Votim i fshehtë. Ç'kemi? Ç'kemi lëndrim? Mirë, faleminderit. Na thuaj dy emra, dy arsye. Okej, emri i parë është Bia, për shkak që nuk po e gjen veten më shpe dhe mendoj që nuk i ka met shumë lojë. Edhe emri i dytë është Arditi për arsye që i bisedu ma herët më prime, që s'mundet me i thonë sene direkt, kështu që kisha pas qef me e pa nominim edhe pak jashtë comfort zonës. Mirë, faleminderit. Edhe juve, ciao. Klodi. Art. Urdhno? Gold. O, gold. Atëherë ti nun gjitha nominimet që janë bërë për ty, nëse janë bërë, anulohen. Edhe, Por, a i baj këto të mijat? Nëse don, po. Po, Bia, Alba. Arsyet? Bia, kemi pas disa keqkuptime gjatë kohës edhe nuk mendoj që është tu ba ndonjë gja, nuk e shoh nëpër shtëpi. Gjuha sigurisht që e pengon, e ndryshe Alba, sepse vetë dje gjatë një bisede e kam nxjerrë një shfrytëzim që a mundu me ba te publiku jashtë ndaj meje dhe Lëndrimit. Mirë, faleminderit. Vazhdojmë tutje. Eliona. E kuqe. E kuqe, në dhomë të rrëfimeve. Ashtu sikurse fustani yt. Hello! Tung, tung, Eliona. E, atëhere, e nominoj Labin. Okej, arsyeja? Si gjithmonë, arsyeja veç se s'më pëlqen loja, ti po. E, banori i dytë është Bia, nuk pe shoh tu bo ndonjë lojë përveç... Po, nuk pe shoh tu bo lojë. Okej, mirë, faleminderit, theu. Një dua.